Sot për sot, duhet të themi që kemi pak gjëra të cilat janë për të vënë në duke. Me datat 29-30 pati rreshet pakta, por erë të fortë, e cila na krijoi probleme me furnizimin e energjisë elektrike në disa njësi të qeverisjes vendore. Patëm dhe një periudhë goxha të ndjeshme kohe me mungesë energjie edhe në hidrovore në Porto Romanës, që është një nyje shumë e rëndësishme për përballimin e situatave të vështira që krijohen për qytetin e Durrësit, me kontributin e OST-s, OSHE-s, po dhe të bordit kullimit, punonjësve të cilët qëndruan me orë tëra në krye të detyrës për eliminimin e defekteve, ditën e shtunë e eliminuan si defekt, hidrovori u vëm punë dhe është në kushte pune. E them këtë për të theksuar që në qoftë se nuk patëm rreshtje të mëdha, po patëm probleme të vogla me nga efekti i erërave të fuqishme. Në të njëjtën kohë nga bora dhe ngrica para dy ditësh në zonën e Krujës, në malësinë e Krujës, kemi pasur rrëshkitje të dheut në rrugën Qafshtam-Culli, që ka sjell edhe izolimin e disa fshatrave, edhe aty është ndërhyrë me kontributin e ndërmarrjes rurale të rrugëve pranë qarkut, por edhe të komunës vetë me ato mjete që ato kanë, duke mos lënë më një anë dhe kontributin e firmës e cila vazhdon punën për rrugën Qafshtam-Culli. Ditët në vazhdim na kanë ndihmuar sepse ka pasur rënje të agresivitetit të motit dhe edhe ato problemet vogla të cilat ne i patëm prezent gjatë këtyre ditëve, po përpiqemi t'i eliminojmë. Më lejon të theksoj që ne dje konkretisht bëm një rimbledhje të gjerë të shtabit emergjencës, se pjesa e rëndësishme ose aktive e tij ka qenë prezente gjatë gjithë ditëve, ku analizuam situatën nga data 28 deri dje dhe lam detyrat për ditët në vazhdim, duke pas parasysh që jemi në periudhë dimri. Detyrat cilat kanë bëjnë me bordin e kullimit, me kontrolin që ushtrohet pranë hidrovore, pranë ujmbledhësave, pranë rezervuarëve, por edhe me njësitë e qeverisjes vendore për kanalet e nivelit parë, 2, 3, por aty ku ekziston mundësia për të ndërhyrë në këto momente, për në njëtën kohë për të nxjerrë konkluzione, për që kemi bërë mirë, që kemi nuk e kemi bërë në nivelin që duhet, për të krijuar një tablo të qartë dhe për nxjerrë detyra për periudhën vazhdim.